Por, si lidhet përdorimi i arave, që përdorimi i arave tek moshat pediatrike ose tek fëmijët nga 10 deri në 20 është shumë i rëndësishëm. Lëngu i arave është shumë i rëndësishëm, sepse pothuajse tek arat ndodhen acide yndyrore të pangopura shumë të rëndësishme. Ndodhen kryesisht janë disa flavonoid ose disa bioflavonoid, të cilat kanë dhe emrat ose kanë emra specifik. Një ndër to është edhe pjesa e acideve yndyrore që ne i themi omega 3 që dhe ju i keni dëgjuar, por si shërben pjesa e omegave ose grupacioni omegave 3. Transfer ose pjesa e acidit ne i themi disa acide yndyrore që quhen edhe pjesa e acidit lipoleik ose acidi linoleik. Sepse këto futen të grupacioni i omegave 3.